Për shëndet e misë vini, flasim hapur në durës lajmë, kur Amerika aftohet e gjithë bota të shtin. Shdo zjedhje, event, ndodhi, njëjarje në shëba, ka pasoja globale. Më pes nëntor, Amerika zjedhë presidentin e saj të 27. Kandidatët janë Kamala Harris dhe Donald Trump. Për para se shpjegoj mënyrën e përzjedhës së presidentit, duhet theksuar që Amerika ka një qeverisje unike, një lloj përzgjedhje unike të presidentit, kongresit, organeve të drejtësisë dhe të gjitha njësive qeverisëse. SBA ishte i pari shtet me kushtetutë dhe ideja e shtetit kushtetues u eksportua në shumicën e vendeve të botës, përfshirë edhe Shqipërinë. SBA ishte edhe shteti i parë që caktoi oficin e presidentit. Por një fakt që dihet shumë pak është që Amerikanë nuk votojnë në mënyrë të drejt për drejt për presidentin e tyre. Ata votojnë për mes kolegjit zjedhorë, që farë është kjo dhe shpegojnë më pas. Por së pari, letë të këthejmë në histori për të kuptuar se si funksionon shteti dhe shëqëria Amerikanë. Më katër kori këtë vitin 1776, 13 koloni britanike në kontinentin e ri shpalën pavarsin, Për gjatë dy shekujve, nga 13 shëbëa u bën me 50 teritore, këto quen shtete, se cila me ligjet kushtetutën dhe qeverisjen e vetë të pavarur nga të tjerët. Për shëmbu, në njëri shtetë nuk lejohet, mbajtja e arve në shtetin tjetër lejohet. Policia e njëri shtetë nuk ka juridikcion në shtetin tjetër, e kështu me rralë. Por si administrohet e gjithë Amerika, nga qeveria federale, e cila ka juridikcion mbi të gjitha shtetet, sepse Amerika është federalizëm. SBA ka mbi 56000 njësi qeverisëse. Po po, mbi 56000 se cila për tyre e pavarur, ndërko të gjitha të harmonizuara me njëra tjetërën. E pluribus unum, nga shumë një. Kjo është moto e shëbazë. Kjo moto është e integruar më së e flamori me 13 shirita që simbolizojnë 13 kolonit e para dhe 50 yet që simbolizojnë shtetet sot. Amerika funksionon me sistemi dy republikanët me simbol elefantin dhe demokratët me simbol gomarin. Këto simbole e kanë originën nga fjeleset e partive politike për gjatë debateve dhe etiketimeve të kohës. Po përse këj sistem dy partjak, së pari përshkakt të pragut elektoral dhe së dyti përshkakt të karakterit të poplit Amerikan, i cili vleson më të fortin. Ky quat darvinizm social. Shdo beteji është përsi një ndeshje boksi ku fiton me i forti, pa drethisi në Evropë me koalicione para apo pas zjedore, por në mënyrë të drejt për drejt. Amerikanët vlesojnë më të fortin e jo më dredharakun. Tani vim të i përzjet e kandidatëve për president. Gjëshka njës të primaret, republikanët dhe demokratët përzjetin kandidatët e tyre. Si përzjetin këta kandidatë varion nga shteti në shtetë. Në disa shtete, shdo individ mbi 18 vjeq mund të votoj, dërsa në shtetet të tjera mund të votoj në vetëm individet e registruar në parti. Tani vim të pika më unike e përzjedhë së presidentit në Amerikë. Shtetësit Amerikanë nuk votojnë në mënyrë të drejtë për drejtë për presidentin e tyre. Ata votojnë për delegatët dhe kandidati që merë më shumë delegat për president i shëbaz. Këta delegatë do votojnë për kandidatin e tyre për katës. Kandidati që merë më shumë delegat siguron nominimin e partisë së vetë për garën për president. Dita e zjedhës është përcaktuar në kushtetut si e marta e pare në nëntorit, në zhdo 4 vjetë. Por votuasit në bitë 18 vjeqë nuk votojnë për presidentit, por për delegatët. Ky quët koleqë zjedhor. Në zhdo ka një numër të caktuar delegatës në raport me popullësin, por në 28 shtete zbatohet parimi fituësi i merë të gjitha. Pra nuk ka rëndësi nësi një kandidat fiton me pak vota më shumë, Rezultati nuk ndahet, për shumë në një shtetë me 10 delegat mund të dalë 6 me 4, por logaritet në fund si 10 me 0. Shtetë me delegatët më të shumët është Kalifornia, me 54 delegatët. Partia që merë numri më të malë të votave i merë të gjithë këta delegatë. Humbësi merë 0. Edhe pse mund të ketë marrë me miliona votat të qytetarve, kush merë Kalifornin siguron më shumë kandidat se sa kundështari që mund të fitojë dhjetë a më shumë shtetet dhe tjera me numrat të pak delegatësh, si për shumë Alaska, North Dakota, e tjerë. Dikur një bastion Republikan, në 30 vide dhe fundit, Kalifornia tashmë është bastion i demokratëve. Ky është kolegjiz jedorë, që do tëtë nëse njëri kandidat Merë në rangë kombëtar më shumë vota, jo do dë më zdoshmërisht përkthehet në ofisjin e presidentit të shëbëas, por a i që merë më shumë numra kandidatës që është mbi 270 bëhet president. 4 nga 26 president u ullën në shtëpin e bardë edhe pse nuk fituan votën populore kombëtare. Për shkakt të traditës, shtetet janë të pozicionuara tashmë në republikan apo demokratë dhe vërtet bëhet në swing states, ato që lëvizin nga njëra parti të tjetra. Këto janë përcaktuesit e presidentit të arqëm. Për zjedit e pesëntorit, 2024, këto shtete lëvizis të votës, konsideron Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania, Wisconsin. Të mara së bashku, këto shtete lëvizis e përbën 93 votat të kolegjit zjedhorë. Këto janë përcaktueset e presidentit të arshum. Në total janë 535 delegatë, kandidati që siguron mbi 50% të këti numri për zhjithet president i shëbazë. 21 dit pas datës së zjedheve, kolegjës zjedhore, pra i përbër nga delegatët, më dhe voton zyrtarisht presidentit e Shëbaz. Këto vota vë numërohen në kongres në fillim të janarit. Kongresi shpalë zyrtarisht presidentin dhe më njëzët janarë zhvillohet ceremonia e betimit të presidentit të ri, duke përmbyllu kështu të gjithë procesin zjedor presidencial. Konfuz, mos u shqetso, pjesa më madhe e botës është konfuze bi procesin për zjedhës e presidentit. Po përse ka i shumë filtra? Përse ky stil unik i përzjedhjes së kreut të shtetit Amerikanë? Sepse ja dhe diçka tjetër e re për ty. Amerika nuk është demokraci, Amerika u kryua si republikë. Etrit Amerikan i frikësoshin diktatit të shumicës, një qëndrim që ka fillesën të Sokrati në Grecinë e Lashtë. Ndaj e dhe Benjamin Franklin tha, ta, demokraci do të thotë dy uqër e një dele që votojnë kë dohanë për drekë. Da Dajetrit amerikan ngritë një sistem për zgjedhje dhe qeverisje që nuk lejon tiraninë në shumicës, autokracinë dhe sundimin fuqiplot të individit. Ndarja dhe balanca e pushteteve. Ky është sekreti i qeverisjes amerikane. Kjo është arsyeja pse ky sistem funksionon më së miri, dhe Amerika avanson e sigurt drejt së armës. Më shumë për Amerikën, historinë, qeverisjen, politikën, do flasim edhe në episodet të tjera. Urojmë të kemi informuar, mjaftushëm për të kuptuar sistemin e pëzjedhjes së presidentit të shëbaz. Miru të akofshim në episodet të tjera.